Në dëshmitë e para bashkëshortja 34 vjeçarit ka dëshmuar për dhunë të ushtruar prej tij, gjithashtu edhe nga kamerat e sigurisë të vendosura në këtë banesë janë shkëputur fragmente të ndryshme të cilat janë administruar nga ana e grupit hetimor, të cilat kanë konfirmuar dëshmitë e bashkëshortjes së 34 vjeçarit që ai ka ushtruar edhe dhunë fizike ndaj saj, përtej dhunës psikologjike dhe mbajtjes saj në izolim. Çifti janë prindër të katër fëmijëve dhe nga këto panje të kamerave të sigurisë ka rezultuar se shpesh herë dhuna e ushtruar ka ndodhur edhe në syrët e fëmijëve të mitur brenda banesës. Qartë. Por ajo çfarë unë dua të theksoj Florin gjithë të historinë që duket se është ngjashme me atë të shtetasit jetnor Zhaboli, megjithatë vlerësoj se duhet të theksojmë që ka një ndarje pasi jetnor Zhaboli ka shfaqur shenja të tjera të problemeve të shëndetit mendor, të cilat janë marrë parasysh dhe janë duke u akt ekspertuar. Nga ana tjetër 34 vjeçari dyshohet të ketë pasur një gjendje të rënduar emocionale pas kthimit nga Gjermania, por deri më tani nuk flitet për probleme të tilla të shëndetit mendor, të cilët ta përjashtojnë atë nga përgjegjësia penale. Unë nisa ajo që duhet teksuar në këtë histori është diçka e cila në fakt ndos gjithmonë dhe në mas në rastet e denoncimit të dhunës në familje. Historia që kemi parë gjatë këtyre orëve të fundit edhe në media me denoncime nga nëna e ndjes pretendime nga nëna e 34 vjeçarit, por edhe vetë bashkëshortja e tij e cila ka mohuar më pas të jetë dënuar prej tij dhe ka kërkuar edhe nga mediat që t'i lënë ata të qetë për ta zgjidhur situatën vetë, është një histori e cila në fakt ndodh shpesh ku gratë pasi bëjnë denoncime tërhiqen. Për shkak të raportimeve nga dyert e gjykatave prej disa vitesh, nuk është rasti i parë ku një grua pasi ka bërë denoncimin kërkon të tërhiqet. Unë kujtoj në fakt jo më larg se disa muaj në ambientet e gjykatës së Tiranës, një tjetër zonjë e cila kishte dënuar bashkëshortin e saj për dhunë kishte ardhur në ambientet e gjykatës dhe kërkonte lirimin e tij, ajo shkoi deri aty sa i rat fik në ambientet e hollit gjykatës duke pritur dhe pretenduar se ishte një grua e keqe. Pra gjithë ky këto deklarime të cilat kemi parë gjatë orëve të fundit qoftë nga bashkëshortja e cila pretendon se nuk ka pasur dhunë dhe se kamerat ata i kanë vendosur vetë, tregon një situatë të përgjithshme me rastet e dënimit të dhunës në familje. Qartë, gjithsesi ti përmende edhe rastin e jetnor Zhabolit dhe e komentuam që ka problemet shëndetit mendor, po për